Nuk jam i ofendum, sepse njerëzit që mundën më vlerësu mu nuk kanë kapacitetet e duna mjaftueshme profesionale me kuptu nivelin profesional si që kuptoj une. Kështu që unë i kam përfshi në një fjalit përgjishme si që janë përgjësisht situatat alla shqiptare, që ka gjitë. Këto aty e dim shumë mirë kush janë që ka gjitë, sepse e njohin vetën për që ka gjitë.